Mirë se keni ardhur në takimin e përmuajshëm për analizën e aktivitetit ekonomik në vend që organizon Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Si që jemi bërë gjithë me dje, në ditën e premte, Instat publikoi prodhimin e brendshëm bruto dhe rezultatet e rritjes ekonomike për tremujorin e dytë të vitit. Rritja ekonomike në tremujorin e dytë rezultoi me një rritje 2.23% në krahasim me tremujorin e dytë të një viti më parë. Rritja ishte e ngadalësuar në krahasim me tremujorin e parë, e cila rezultoi 6.5%. Në nivel 6 mujor, pra, neve Shqipëria është rritur me 4.17%, ndërkohë që Ministria e Financave dhe Ekonomisë vjen të ruaj parashikimin për rritjen e vitit 2022 në nivelin 3.2%. Rreziqet që janë rreth këtij qarkullimi në fakt janë në kaun e sipërm, që do të thotë që ne presim që rritja të mund të jetë diku mbi 3.2%. Sa i takon krahasimit me vendet e rajonit, Shqipëria tash në 6 mujor rrit me 4.17%, ndërsa vendet të tjera të rajonit, si Kosova, Maqedonia, Veriut dhe Serbia, rezultuan me një rritje më të ullët në nivel 6 mujor, ndërsa Malezi është i vetmi vend i rajonit e cili ka pasur një rritje prej 9.64%, pra më të lartë. Me gjitha të, ne kemi bërë një analizë për të kuptuar se si çdo ekonomi i ka përthithur efektet e krizave që kemi përjetuar gjatë këtyre viteve. Nëse ne do të shohim krahasimin me vitin 2019, shohim që aktiviteti ekonomik në vend është rritur për 6 mujorin e parë në nivelin 7.75%, ndërkohë që vendet e tjera si Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Malezi ende nuk e kanë absorbuar efektet e krizës pandemisë, por dhe fillimet e krizës në të cilën po jetojmë aktualisht. Serbia është vetëm vend krahas Shqipërisë që ka pasur një rritje ndjeshëm më të lartë se sa viti 2019. Nëse do të bëjmë një analizë sa i takon ofertës agregate, pra shpërndarjes së prodhimit të brendshëm bruto sipas sektorëve, ne shohim që në tremujorin e dytë të vitit kontributin kryesor në rritjen ekonomike e ka pasur dega e tregtisë, transportit, akomodim dhe shërbim ushqimor, që në rritjen prej 2.23% ka kontribuar me 1.68%. Ndërkohë, në krahasim me vitin e kaluar, kjo degë është rritur me 11.42%. Gjithashtu, me kontribut pozitiv të ndjeshëm në rritje, ka qenë aktiviteti i pasurive të paluajtshme, që ka pasur një kontribut me 0.65%, duke u rritur me 11.38% në krahasim me vitin e kaluar, dhe dega e bujqësisë, e cila ka pasur një kontribut në rritje prej 0.31%. Ndërkohë, kontribut negativ në tremujorin e dytë kanë pasur sektori ndërtimit, duke dhënë një kontribut me 0.49% negativ, dhe gjithashtu industria nxjerrëse dhe përpunuese e lidhur me sektorin energjetik, por edhe atë të hidrokarbureve, ka dhënë një kontribut negativ me 0.46%. Sa i takon metodës së shpenzimeve, situata në fakt reflekton situatën aktuale që ne kemi jetuar, por edhe politikat që Ministria e Financave dhe Ekonomisë dhe Qeveria ka ndërmarë gjatë tremujorit të dytë. Konsumi final i popullatës, i cili përbën rreth 70% të produktit të brendshëm bruto në vend, u rrit me 8.95% në tremujorin e dytë të vitit 2022 në krahasim me të njëjtin tremujor një vit më parë. Sigurisht që konsumi i popullatës është reflektim i dhe politikave që qeveria ka ndjekur gjatë tremujorit të dytë. Unë do t'ju rikujtoj që ne në tremujorin e dytë vendosëm që të subvencionojmë të gjitha kategoritë e individëve, të cilët nuk mund të përballonin rritjen e çmimeve, normat e rritura të çmimeve, pra të inflacionit. Ne vendosëm që të subvencionojmë pikërisht me diferencën e rritjes së çmimeve me qëllim që konsumi të mbahej në nivele të larta dhe në fakt kështu rezultoi. Sa i përket
konsumit administratës publike, ai rezultoi me rënje, gjithashtu duke reflektuar politikat e qeverisë, e cila vendosi që të shkurtoi ato shpenzime të cilat janë jo prioritare dhe që mund të shtyhesin për vitin e ardhshëm. Në të njëjtën linjë, formimi brut i kapitalit fiks ose parafruesi më i mirë investimeve rezultoi me rënje në krahasim me të njëjtën 3 mujor të një viti më parë në nivelin 6.69%, duke reflektuar ngadalësimin e sektorit të ndërtimit, që në fakt edhe sipas analizës së ofertës rezultoi me ngadalësim. Ndërkohë që eksportet e mallrave dhe të shërbimeve u rritën me 9% dhe importet e mallrave dhe të shërbimeve u rritën me 17.6%. Një tregues i rëndësishëm për performancën e ekonomisë së vendit është gjithashtu norma dhe fluksi i hyrjes investimeve të direkte, investimeve të huaja direkte, të cilat arritën për 6 muajin e parë në nivelin 634 milion euro, ose u rritën me 8% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Për sa i përket investimeve, është e rëndësishme që të shohim dhe normat e kreditimit në ekonomi, të cilat na japin një informacion mbi nivelin e investimeve, po dhe të zhvillimit ekonomik për periudhat në vijim. Nëse do të shohim gjatë gjithë vitit 2022, ne kemi pasur norma rritje të kreditimit dyshifrore, të cilat në muajin gusht arritën në nivelin 12.6%. Nga ana tjetër, dhe depozitat në vend kanë vijuar të jenë me rritje me 7.5%. Statistikat e tregut punës gjithashtu tregojnë për një stabilitet dhe ecuri pozitive të ekonomisë. Norma e papunësisë në tremujorin e dytë të vitit shënoi 11.1%, duke ulur si në krahasim me një vit më parë, ashtu dhe në krahasim me një tremujor më parë dhe duke ulur në nivelin e vitit 2019, pra nivelin e para krizës. Statistikat e shkallës së papunësisë janë sigurisht të shoqëruara me statistikat e rritjes së punësimit në vend, por dhe të rritjes së pagës mesatare në vend. Për tremujorin e dytë, paga mesatare arriti në nivelin 6666 lek, duke u rritur me 7% në krahasim me një vit më parë. Ne presim që paga mesatare të vijojë të jetë me rritje edhe për pjesën e mbetur të vitit, si të ndikuar nga rritja për herë të dytë e pagës minimale, e cila nga data 1 shtator është në nivelin 34 mijë lek, por gjithashtu dhe nga politikat e qeverisë për rritjen e pagave në një pjesë të konsiderueshme të administratës publike, e cila do të ketë një efekt dhe në sektorin privat. Pritet të ketë një efekt dhe në sektorin privat. Sa i takon gjithashtu treguesve të financimit të konsumit, pra analizuan pagat, remitancat janë një tjetër komponent i financimit të konsumit, të cilat gjatë këtij viti kanë qenë me rritje dhe për 6 muajin e parë të vitit 2022 arritën në nivelin 376 milion euro. Të tre këto komponent, pagat, remitancat, por dhe kreditimi për individët, kanë rezultuar me rritje gjatë të vitit, që do të thotë që në shpenzimet konsumatore, elementët e financimit janë pozitiv, që na tregojnë që konsumi do të vijojë të jetë pozitiv dhe gjatë tremujorit të tretë të vitit. Kryefjala e krizës sigurisht ka qenë inflacioni dhe normat e larta të çmimeve, jo vetëm të çmimeve të konsumit, por në fakt të çmimeve të energjisë elektrike. Inflacioni në muajin gusht rezultoi në nivelin 8%, por nëse do të bëjmë një analizë të mesatares së 8 mujorit të parë, inflacioni mesatarisht këtë vit është rritur me 6.1% dhe i krahasuar ky me vendet e tjera të rajonit ka rezultuar ndjeshëm më i ulët. Respektivisht, Kosova ka pasur një inflacion mesatar 11.2%, Maqedonia e Veriut 11.6%, Serbia 10.5%, Mali i Zi 11.1 dhe ndërkohë mesatarja BE-s ka qenë gjithashtu më e lartë se inflacioni mesatar në vend, prej 7.6%. Ndikimin kryesor në rritjen e inflacionit e kanë pasur çmimet e ushqimeve dhe çmimet e transportit.
Në fakt, niveli më i ullët ngrasuar me rajonen i inflacionit mesatar, por dhe vazhdimësia i çdo muaj dhe i inflacionit të muajit gusht, vjen si rezultat i aktivitetit në vend dhe i specifikave të vendit. Ne kemi thënë dhe më parë që inflacioni është i përbërë kryesisht nga inflacioni importuar deri në nivelin e 60% të tij. Megjithatë, për atë që ne mund të ndikojmë, pra në rritjen e çmimeve që ne mund të ndikojmë, për pjesën 40% që është inflacion vendas, ne kemi ndërmarrë politikën e mos rritjes së çmimeve të energjisë elektrike, e cila në mënyrë indirekte ka ndikuar në kostot e prodhimit vendas dhe në mos rritjen e në nivelet e Europës të kostove të prodhimit të produkteve shqiptare. Nga ana tjetër, sigurisht që kjo politikë ka ndikuar në mënyrë direkte në buxhetet e familjeve shqiptare, duke qenë se asnjë familje shqiptare, po dhe asnjë biznes i vogël shqiptar nuk ka pasur rritje të shpenzimeve të tyre për shkak të rritjeve të çmimeve të energjisë elektrike, rritjet të cilat janë materializuar në të gjitha vendet e Europës dhe vazhdojnë të materializohen sa më shumë i afrohemi periudhës së dimrit. Ka disa tregues të tjerë që nuk i përkasin tremujorit të dytë, po i përkasin pjesës së mbetur të vitit, në të cilat unë do të doja të ndalesha me qëllim që të kuptojmë dhe ku jemi dhe ku do të shkojmë gjatë vitit 2022, por edhe ndikimet që do të ketë në vitin 2023. Qarkullimi i sektorëve është një ndër to, i cili nëse për tremujorin e dytë të vitit është rritur me 16%, përsa i përket periudhës 8 mujore, pra janar-gusht, është rritur me 24%, dhe rritja ka qenë e reflektuar në të gjithë sektorët kryesor të ekonomisë. Pra kemi pasur një rritje në sektorin e ndërtimit, që nëse do të referohemi tremujorit të dytë, sektori qarkullimi i sektorit ndërtimit rezultoi me rënje, nëse do të referohemi 8 mujorit, kemi pasur një rritje me 15%. Ndërsa sektori prodhimit është rritur me 25% në nivel qarkullimi, sektori shërbimeve 13%, sektori transportit 35% dhe sektori tregtisë 29%. Përsa i përket tremujorit të tretë, është rëndësishme të ndalemi në statistikat e turizmit dhe në efektet që turizmi ka pasur në ekonominë tonë. Vetëm për periudhën qershor-gusht, ne kemi pasur një rritje të qarkullimit të turizmit me 30%, ndërkohë që në para kjo përkthehet në 13.4 miliard lek më shumë se një vit më parë të qarkulluara në këtë sektor. Pritshmëria e curisë pozitive për tremujorit e tretë lidhet gjithashtu me numrin e bizneseve që kemi të regjistruara. Në muajin gusht, stoku i bizneseve të regjistruara sipas Qendrës Kombëtare të Biznesit është 126.111 biznese. Ky stok është më i lartë në krahasim me të njëjtin muaj një vit më parë, pra me gusht 2021-shën, me rreth 4.9% ose 5.940 biznese më shumë. Ndërkohë që si nivel biznesesh të reja të regjistruara gjatë këtij viti, ne kemi një rritje me 10.2% dhe gjithashtu kemi një rënje të bizneseve të pezulluara dhe të regjistruara me 7.6%. Nëse do të shohim treguesit e tregtisë jashtme, pra importet dhe eksportet e madhrave, ne kemi pasur një rritje të importeve dhe të eksporteve në vlerë, e cila ka shoqëruar gjithë vitin 2022. Importet për periudhën 8 mujore janë rritur me 25%, ndërkohë që nëse do të shohim vëllimet, kemi pasur një ngadalësim me 8% të vëllimeve të importeve. Ne kemi qenë shumë të kujdesshëm që të kuptojmë dhe të analizojmë se cilat kanë qenë kategoritë që kanë ndikuar në uljen e vëllimeve të importeve, dhe në fakt nëse do të shohim kategorinë e ushqim, pijeve, duan, e cila është një përfaqësues i konsumit, ne shohim që niveli është 0.5% në vitin 2021, pra është shumë i ngjashëm me nivelin në vitin 2021. Ndërkohë që kontributin kryesor negativ në rënjen e vëllimit të importeve e ka pasur produktet
e lidhura, pra produktet e hidrokarbureve dhe produktet e lidhura me produktet kimike dhe plastike, të cilat kanë pasur një rritje eksponenciale të çmimeve në tregun tregjet ndërkombëtare. Ndërkohë që importet e atyre kategorive që shërbejnë si input për prodhimin vendas kanë rezultuar me rritje si në vëllim ashtu dhe në vlerë. Dhe ecurinë pozitive të prodhimit vendas në fakt e tregojnë dhe shifrat e eksporteve, të cilat në vlerë kanë pasur një rritje me 41%, ndërkohë që në vëllim kanë pasur një rënje me 6%. Rënja e vëllimit dhe këtu lidhet kryesisht dhe vetëm në fakt me materialet dhe lëndët djegëse dhe energjinë elektrike, të cilat sigurisht, të shpjegova edhe më parë, kanë pasur reflektimi i rënjes, është i lidhur me uljen e kërkesës për shkak të çmimeve shumë të larta. Ndërkohë që për sa i përket energjinë elektrike, e kemi diskutuar gjatë gjithë vitit, që ky ka qenë një vit i thatë dhe prodhimi energjisë elektrike në vend ka qenë i limituar, kjo është arsye pse ne kemi na është dashur të importojmë dhe prodhimi ka ardhur në rënje. Për sa i përket atyre sektorëve që janë të lidhur me aktivitetin prodhues në vend, qoftë ushqimet dhe pijet, po qoftë dhe lëkurat apo prodhimet e drurit, tekstilet, pra kryesisht ato eksporte që lidhen me aktivitetin e manufakturës, të gjitha kanë rezultuar në rritje si në vlerë ashtu dhe në vëllim siç paraqitet dhe në grafik. Të gjitha këto që sa po thash janë reflektuar në ecurinë e të ardhurave në vend, të cilat për periudhën janar-gusht për 8 mujorin kanë arritur në nivelin 376 miliard lek ose 15.9% më shumë se një vit më parë. Sigurisht, ecuria pozitive të ardhurave është e lidhur ngushtësisht me çmimet, por dhe me aktivitetin ekonomik në vend, pasi norma e rritjes së të ardhurave dhe më specifikisht norma e rritjes së të VSH-s është ndjeshëm më e lartë se normat e rritjes së çmimeve. Më konkretisht, të VSH-ja është rritur me 18.6% në krahasim me një vit më parë, që reflekton tash çmimet e rritura, por reflekton dhe aktivitetin ekonomik në vend, dhe gjithashtu rritjen e kapaciteteve të mirë administrimit të administratave tatimore dhe doganore. Në krahasim thash me një vit më parë, të ardhurat janë 15.9% më shumë. Dhe gjithashtu muaji shtator ka treguar një ecuri pozitive në të njëjtën linjë të ardhurave sipas të gjithë komponentëve përdorës të tyre. Në përfundim, sa i takon shpenzimeve qeveritare, ne kemi pasur në nivel 8 mujor, një ecuri të shpenzimeve 1.4% më të lartë se sa ajo e vitit të kaluar, e cila është materializuar në fakt në një realizim të planit në masën 96.6%. Në bazë të gjithë informacioneve që kemi të disponueshme, ne mendojmë që tremujori i treti vitit do të ketë një ecuri të përshpejtuar të rritjes ekonomike në krahasim me tremujorin e dytë, ndërkohë që mbetet për të parë pjesa e mbetur e vitit, e megjithatë pritshmëritë për Ministrisë Financave dhe Ekonomisë janë për një rritje pozitive të ekonomisë në vitin 2022 dhe gjithashtu një rritje pozitive të ekonomisë dhe në vitin 2023. Unë ju falenderit për vëmendjen dhe jam e hapur për çdo pyetje që mund të ketë në lidhje me sa u prezantua. E disa këta dhe shumë të realizohet s'ka. Ka një një pyetje, e para është për amnistin fiskale dhe penale, apo i shikohet drafti dhe a do të zbatohet a i që atë të zilë dhe vendore që për e të mbajë në kërdo se majë të rritë ardhëshëm, dhe dyta lidhë me budgetin dhe paketën fiskale të rritë ardhëshëm. A do të kemi ndryshime fiskale në funksion të mbështetjes ndoshta të bizneseve që kanë hasur vështirësi në rritjen e kostove, dhe të marrë në shembull industria apo punimi të çumësit, portet e tjera, dhe buxheti do të ketë prioritete të ndryshme nga ajo që ka pasur këtë vit? Po, faleminderit për pyetjen, për pyetjet. Në fakt, amnistia fiskale dhe penale është një proces i cili ka rifilluar që në pranverë të këtij viti. Ne kemi punuar intensivisht me përmirësimin e draftit të punuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë dhe Ministria e Drejtësisë, pra nga qeveria, i cili
fillimisht daton në vitin 2020, ndërkohë që ne jemi ende në fazën e konsultimit, siç jeni bërë me dia, ne kemi bërë disa konsultime publike, qoftë me grupet e interesit, qoftë me partnerët tanë ndërkombëtar, konsultimet po vijojnë si në nivelin teknik, duke marrë parasysh të gjithë rekomandimet më të mira me qëllim që ky ligj të jetë një ligj i cili do të arrijë qëllimin për të cilin po krijohet. Se kur do të finalizohet drafti, unë nuk kam ende një përgjigje, ne jemi duke punuar për draftin, jemi duke parë elemente teknik dhe jemi edhe në procesin e hartimit të akteve nën ligjore, të cilat do të jenë në zbatim të ligjit, me qëllim që përpara se ligji të miratohet, të ketë një qartësi, jo vetëm për elementet e ligjit, por dhe për elementet se si ai do të zbatohet, pra procedurat e zbatimit. Është një punë në proces, e cila nuk mban ende një datë për miratimin, pra nuk mund t'ju kthej përgjigje nëse do të jetë apo jo në zbatim gjatë zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Sa i përket buxhetit dhe paketës fiskale, ne jemi duke punuar intensivisht. Buxheti do të finalizohet brenda muajit shtator dhe sigurisht do të shoqërohet dhe me paketën fiskale. Ne nuk synojmë që këtë vit të kemi ndryshime domethënëse në paketën fiskale. Politika jonë që në fillim të përballimit të krizës ka qenë e qartë, ne do të suportojmë të gjitha ato kategori individësh apo bizneses të cilët më së shumti preken nga rritja e çmimeve dhe kriza, pa prekur politikat fiskale të cilët do të çonin në një çoroditje, do të thoja në thonjza, të financave publike, të cilën ne nuk mund ta përballojmë në një moment krize. Pra, paketa fiskale nuk do të ketë surpriza, i vetëm element që pritet të ndryshoj është miratimi i ligjit për tatimin mbi të ardhurat, për të cilin dua të ritheksoj që përjashtimet të cilat janë në fuqi do të vijojnë të mbeten me përjashtim të kategorisë së profesionistëve të lirë, ku gjithashtu ne jemi duke punuar për aktet në ligjore me qëllim që të jetë shumë e qartë për të gjithë përfituesit se cilët janë elementet që do të preken. Besoj u përgjigja pyetjeve. Militan Gjergo e Orënës Albania. Përndërtime dhe shtesa palejet e evidentuara të rinë të mi. A është bërë një prologaritje e kosto së tyre? Pra sa letë kam hedhur këta ndërtues të cilat shteti po ja merë në vlerë neto, po të thimë për kosto ndërtimare. Dhe një pyetit e dytë për investimet e uaja direkte që këtë vishkojnë bi 600 milion euro. Në qëfar sektore është për investojnë të huaj që kjo vlerë është rritur ka shumë këtë vitë? Atëherë falenderit për pyetjen. Sa i takon kostove, ne jemi procesi sa po ka filluar për vlerësimin e atyre aseteve që do t'jenë subjekt i konfiskimit dhe i procedurave të VKM-s që është miratuar, do t'u rikujtoj që kthimi mbrapsht, pra nuk do t'jetë në bazë të kostos, po do t'jetë në bazë të vlerës së tregut. Për çdo rast, ne do të vlerësojmë vlerën e tregut për çdo procedurë që do të kryhet nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, përsa i përket pjesës që Ministria e Financave dhe Ekonomisë mbulon në këtë operacion. Pra, ende nuk kemi një vlerësim të vlerës së tregut të subjekteve, të ndërtesave që do të konfiskohen, pasi do të bëhet rast pas rasti. Nuk ka një parashikim që mund të bëjë Ministria e Financave, pasi ne nuk kemi informacion se cilat janë ndërtimet që janë pa leje, por operojmë në bazë të çdo procedure që vjen pranë institucionit tonë. Sa i takon investimeve tuaja direkte, janë investime të cilat vijojnë të mbeten në ato sektor që kanë qenë dhe më parë. Faleminderit. Zonë Ministre, a do të jetë pjesë e paketës fiskale të vitit të ardhshëm në shikimin e taksës së pasurisë për banesat? Po flitet që do të jetë në bazë të çmimit të tregut dhe jo në bazë të referencës. Pyetja e parë, në e dyta, për të diskutimeve dhe debateve që mund të ketë funksionimin e bordeve dhe transparencës, sa besoni që ose ka ardhur koha të ishte një dorë nga kjo lloj praktike pasi ka humbur edhe besueshmëria e këtij bordi pa të karburantëve
Cigërit naftën ku ullet të regjit të kontare dhe në asiltës. Atëherë, në lidhje me pyetjen e parë për taksën e pasurisë dhe projekt ligjin e ri për taksën e pasurisë, ne kemi në fakt vite që Ministria e Financave dhe Ekonomisë punon për hartimin e një projekt ligji të ri, por gjithashtu dhe për ndërtimin e një sistemi i cili do të lehtësoj mbledhjen e taksës së pasurisë. Janë dy procese që po ecin paralelisht. Drafti ende nuk është i përfunduar, pra në vitin 2023 nuk do të ketë ndryshim në nivelin e taksimit të, në mënyrën e taksimit të pasurisë. Ndërkohë që, siç e that, një nga propozimet dhe një nga propozimet që po marrim në shfrytim është që pasuria të taksohet me vlerën e tregut, por që kjo do të ndodhi, do të thotë që ne duhet të kemi vlerësimin e tregut për pasuritë në vend apo metodologjinë e vlerësimit të tregut. Kjo është arsye pse do të marrë, ligji do të marrë më shumë kohë se që parashikonim, pasi nuk mund të aplikojmë një ligj kur nuk kemi vlerësimin real apo bazën e taksimit të zbatimit të atij ligje. Ne do të vijojmë të punojmë, po sigurisht nuk do të mbyllim dot draftin e projekt ligjit brenda vitit 2022, që do të thotë që nuk mund të bëjmë një aplikim të projekt ligjit për vitin 2023. Përsa i përket besueshmërisë së bordeve, unë e them me përgjegjësi dhe me bindje të plotë që bordet kanë zbatuar dhe vendimet e bordeve kanë zbatuar aktin normativ i cili parashikon formulën e llogaritjes së bordit të çmimit të karburanteve në çdo rast, që do të thotë që në çdo rast që çmimi ndryshon, ndryshon në bazë të çmimit të burtës, i cili i referohet një produkti të rafinuar dhe jo çmimit të naftës bruto. Ne këtë e kemi shpjeguar disa herë dhe gjithashtu, un kam bindjen e plot, dhe jo vetëm bindje e bazuar në opinion apo në perceptim, siç zakonisht shprehen mediat, por bindje të bazuar në shifra që marzhat e fitimit të kompanive të hidrokarbureve në vitin 2022 janë ndjesht që nga fillimi i aplikimit të bordit dhe të çmimeve të vendosura nga bordi janë ndjesht më të ulta se ato të një viti më parë dhe këtë ftoi të gjithë mediat, gazetarët, të marrin informacione zyrtare nga institucionet përkatëse, të cilat do ju konfirmojnë këtë që unë sapo thash. Që do të thotë që përsa kohë që çmimet e karburanteve do të jenë ndjeshëm mbi mesataren e fatgjatë, ne do të vijojmë të mbajmë këtë regjim, ndonëse nuk është vullneti jonë që të ndërhyjmë në çmimet e tregut, pasi besojmë tek përcaktimi i çmimit në bazë të kërkesës dhe ofertës, do të vijojmë përsa kohë që është e nevojshme që çmimet e karburanteve të mbahen në kontroll me qëllim që kostoja të transferohet sa më pak te konsumatorët dhe tek bizneset. Në rrugën e televizionit aty CNN, do të rikthehemi në një çështje sa mistis fiskale, duke qenë se kemi targetuar tek të ardhurat në punën e zeze e emigrantëve. Ka pasur sërish reagim nga ana e Bashkimit Evropian që është kundër këtij drafti, duke qenë se evazioni është kryer pikërisht në vendet e Bashkimit Evropian. A do të përfshihet edhe njëherë në draft pikërisht falja apo pranimi i këtyre të ardhurave nga emigrantët, sërish me amnistin, këto kontrole që mund të shpëtoj dikush në ndërtues këto palate apo kate palije, a do të përfshihen tek amnistia fiskale, do të falen, dhe së fundmi një çështje tjetër, apo e shihni pjesën e rritjes interesave të kredive, ndikimin që mund të ketë tek investimet në biznesin? Atëherë, ne kemi qenë shumë të qartë në qëllimin e amnestisë fiskale dhe penale. Në fund të vitit kaluar, Qeveria Shqiptare ndërmori një pyetësor të gjerë, i cili ju drejtua të gjithë popullatës, dhe gjithë popullata, pyetësori i Këshillimit Kombëtar, kam fjalën, dhe gjithë popullata u shpreh, ose pjesa më e madhe e saj, mbi 60% u shpreh se ishin pro amnestisë fiskale dhe penale me qëllim legalizimin e të ardhurave të emigrantëve. Ligji shqiptar është një ligj i cili vepron në Shqipëri dhe nuk ka ekstra territorialitet, është një ligj i cili
veprojnë brënda kufimve të Shqipërisë. Dhe ky ligj do të aplikohet për të gjithë qytetarët shqiptarë. Sa i përket amnistisë fiskale, pyetja dytë që ju referuat, a do të legalizoj burimet apo a ka lidhje me konfiskimet që po kryen tani, nuk mund të ketë legalizime të një ndërtimi të pa ligjshëm. Pra, nuk ka për qëllim, ju e dini fort mirë që amnistia fiskale ka filluar si proces diskutimi shumë kohë më parë, shumë kohë për para se të ndërmerreshin nismat e fundit ligjore. Për sa i përket normave të interesit dhe efektet që normat të interesit do të kenë në bizneset shqiptare, ka një kohë veprimi të përçimit të politikës monetare në vënd. Rritja normave të interesit sot nuk reflektohet me të njëjtën kohë vonesë, pra nuk reflektohet po sot në normat e kreditimit në vënd. Ka një afat kohor në të cilën do të reflektohet, pasi dhe vetë normat e interesit të titujve qeveritar janë me afate të ndryshme dhe ndikimin e kanë në periudha më afat mesme dhe jo vetëm në periudha afat shkurtra. Sigurisht që rritja normave të interesit do të ketë një efekt në kreditim dhe në kredit e bizneseve apo dhe të individve, të cilat do të janë efekt i krizës që sigurisht do të ndikoj në afat mesëm si në bizneset dhe ashtë në individet. Kjo është arsye pse ne do të kemi shumë kujdes në gjitha politikat të ndërmarrë me qëllim që përçimi i kostove të shtuara, qoftë të prodhimit, por edhe të kreditimit dhe të financimit, të e cila në mënyrë indirekte përsëri do të ndikoj në çmime, të jetë sa më i ullët dhe sa më i përmbajtur në vend. Faleminderit.